Radio Televizioni Ora News është media më e balancuar në përcjelljen e informacionit elektoral. Me këtë konkluzion ka dalë Bordi Monitorimit të Medias në raportin e tij për ditët e para të fushatës. Kryetari i këtij bordi, Basir Çollaku, tha se televizioni informativ Ora News është më i balancuari për sa i përket partive politike, por edhe koalicioneve konkuruese, ku diferenca transmetimit të fushatave ndërmjet tyre është vetëm 0.8 sekonda. Kështu, nga raporti lexuar në mbledhjen e radhës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Bordi Monitorimit të Medias ka cilësuar se televizioni Ora News ka përcjell në mënyrë të balancuar fushatën elektorale në edicionet informative, por edhe në transmetimet live të fushatave. Bordi monitoroi kohën e vonë në dispozicion të subjekteve zgjedhore nga operatorët radio-televiziv nga data 8 deri në 13, duke arritur në këto përfundime dhe propozime. Ora News kanë diferenca të papërfitshme në raport me koalicionet duke krijuar një balans tërësisht të barabartë. Radio-televizioni Ora News është e para media që mori vendimin për të mos transmetuar kasetat e fushatës elektorale të sciella të montuara nga partitë politike. Në këtë mënyrë, Radio Televizioni Ora News vijon të përcjell për të gjithë teleshikuesit në kohë reale dhe të balancuar të gjitha zhvillimet politike, por jo vetëm.